publikuar së fundmi nga shtëpia botuese Elena Gjika, fjalori i madh shqip italisht i autorëve Abedin Preza dhe Ervin Preza. Ky fjalor është më i pasuri në llojin e tij, i publikuar deri më sot në Shqipëri dhe është rezultati një pune 28 vjeçare, sjell më së fundi në një botim të vetëm. Botimi përmban 50.000 fjalë, 145.000 shembuj dhe shprehje, si dhe 1.080 fjalë të urta. Fjalori pasqyron më së miri zhvillimet e fundit jo të vogla të gjuhës shqipe, si dhe gjendjen e sotme të leksikografisë moderne italiane. Dhe kuadri semantik shkencor dhe kuadri semantik artistik i fjalëve të titull në gjuhën shqipe. Kjo gjë ndihmon shumë njësër specialistës të fushave nga më të ndryshme, do më thënë qofshin antropolog, qofshin linguist, qofshin filolog dhe natyrisht letrarët kryesisht letrarët italianë që duan, do më thënë, të njifen nga afër me gjuhën shqipe dhe filologët italianë. Ky fjalor është një mjet i rallë reference. A i mund të jetë një guid mjaft e mirë për të gjithë të apasionuarit e gjuhës italiane dhe kryesisht studiuesit e sajnë.